Johnny po kthehej në shtëpi nga shkolla. Ai ka një coptor që e pret atje. Por sa po djali hap frigoriferin, ai kupton se dikush e ka ngrënë tortën. Mund të jetë vetëm motra e tij e madhe, Maja. Ai e sheh atë duke u larguar nga banja dhe i thot: "Si mund ta bësh këtë? Unë kisha ndëruar për këtë tortë tërë ditën." "Për çfarë po flet?" Erdha në shtëpi gjysmë ore më parë. Menjëherë u futa në dush dhe sapo mbarova. Johnny nuk është i bindur që flokët e motrës së tij janë plotësisht të thata. Maja po thotë të vërtetën për dushin dhe po gënjen se nuk e hangri tortën. Si është e mundur? Vajza u fut në dush, por ajo nuk e ndezi ujin. Ajo thjesht ishte ulur atje dhe po hante tortën. Ja dubleu një onaz të bukur për të dashurën e ti. A i donë të ti propozon të asaj në fundjavë. A i e la onazën e truezën e ti në shtëpi dhe shkoj në punë. Por, kur u kthye në mbrëmje, nuk e gjeti onazën. Vetëm tre motrat e ti ishin në shtëpi atë ditë, dhe të gjitha nuk e pëlqyen të dashurën e ti. A i shkoj të pyë se cilën për i tyre. Mira ishte në dhomën e saj. Ajo tha se i kishte kaluar tërë ditën duke pikturuar muret. Emily ishte në kuzhinë dhe kishte gatuar një tortë ditëlindje për shoqen e saj. Dhe Nora, më e vogla, ishte në kopësht. Ajo tha se kishte mbjellë trëndafila. Nuk u deshën kohë për të kuptuar se kush e kishte marrë unazën. E dini se kush ishte? Ishte Nora. Ajo duke shumë e regull, pasi kaloi tërë ditën në kopësht, plus që nuk ka asnjë mjet kopshti. Dikush vodhi Adamin, paratë e mbajtura në kasafortën e tij. Policia mori në pytje tre të dyshuar. Julia tha se ajo kishte shkuar në shtrat në orën 10 të darkës dhe kishte rënë në gjumë me njëherë. Parker i tha detektivit se ai kishte parë televizor nga ora 11 deri në 2 të mëngjesit. Dhe Aiden kishte thënë se ai kishte qenë me miqtë e tij duke luajtur lojra kompjuterike tërë natën. Policia menjëherë arrestoi hajdutin. Kush ishte? Ishte Parkeri. Ai ishte shumë specifik për kohën. Lojtari më i mirë i ekipit të volejbollit të Julian u zhduk para ndeshjes. Julian dyshoi tre lojtarë nga skuadra rivale. Jackson tha se sapo janë kthyer nga palestra dhe po ngrohesha para konkursit. Leo duhet të merrte gruan e tij me vajzën e saj nga spitali. Dhe Ryan pretendoi se ai do të kishte thyer këmbën dhe mjeku e ekipit po i bënte një masazh. Kush qëndron pas zhdukjes së lojtarit? Është Ryan, duke bërë një masazh kur këmba juaj është thyer. Një biznesmen i pasur thirri policin dhe tha se një vazo e çmuar nga koleksioni i tij ishte zhdukur. Kur arriti detektivi, ai zbuloi se biznesmeni sapo ishte kthyer nga udhëtimi i tij jashtë shtetit. Ndërsa ai ishte larg, një roj sigurie po shikonte shtëpinë. Burri u mor në pyetje. Ndodhi mbrëmë, isha në të njëjtën dhomë me leximin e vazos. Pa pritmas, rryma u fik. Dëgjova zilën e derës dhe nxitova për të hapur derën, por askush nuk ishte jashtë. Kur u ktheva, vazoja ishte zhdukur. Detektivi nuk e besoi rojen e sigurisë dhe arrestoi atë. Pse?
Zilja derës nuk mund të bjerë nëse nuk ka energji elektrike. Caroline shkoi për një shëtitje në park. Thellë në mendimet e saj, vajza nuk po shikonte vërtet se ku po shkonte. Kjo është arsye pse ajo nuk e vuri re një grop në tokë dhe ra në të. Kur ajo erdhi për rreth, ajo u gjet në një dhomë të çuditshme. Nuk ishte dritare dhe asnjë derë. Në dritën e zbet, vajza pa një tryezë me tre mollë mbi të dhe një shënim. Për të dalë nga kë kurth, keni për të ngrënë një mollë. Por vetëm njëra prej tyre nuk të helmon. Caroline u tmerrua. Por pasi shqyrtoi mollët, ajo trimërisht kafshoi njërin prej tyre dhe asgjë e keqe nuk ndodhi. Cilën mollë zgjodhi ajo? Vajza zgjodhi mollën me krimbin që i vështronte, ndërsa ajo krijesë mund të haj fruta, edhe një njeri mund. Mari ka punuar si shëmbëtore një familje të pasur. Sa po u larguan për një javë pushim, vajza qëndroi vetëm dhe kujdesej për shtëpinë. Kur punëdhënësit e saj u kthyen, gruaja zbuloi se dy unazat e saj me diamant ishin zhdukur. Gruaja thirri policinë dhe akuzoi Marin për zhdukjen e bijuterive. A mund ta ndihmoni vajzën të provojë se nuk ka asnjë lidhje me vjedhjen? Mari ndoshta nuk ishte vëmendshme gjatë pastrimit të shtëpisë. Njëra prej unazave është në divan, tjetra në kovë.